أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وبعد Lezë të ndëruar, sot inshallah do të realizoj premtimin e parë. Tre premtimi ju po të premtu që kam e folë për to. Si kam harru. E para, tash do të tregoj një ëndër që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka pa dhe në ka dëftu. Dhe dyta, kam premtu gjithashtu se do t'ju tregoj për veprat të cilët shpërblehen tek Allahu Azza wa Jall pa hesab. Që sasinë e shpërblimit nuk e din asnjë melek, asnjë pejgamber, pos Allahu Azza wa Jall. Dhe e treta thash se ka disa njerëz që Allahu i fut në xhennet duke i lidhë me zinxhir. A janë çdo prindim? Pra sot, inshallah, do të tregoj këtë hadith të transmeton një sahabi i quajtur Semura. Semura të bënet Gjundub, i cili thot, pejgamberi Allahu të ka pas zakon mas namazit të sabaut, a këthi ka gjemotin. Dhe ka thonë djetarë ta ban me akthi shpinën kiblës. Ban. Argument se pejgamberi Allahu, kur akthi ka gjemoti, nuk akthi. Si që hasmi të njerë dhe një imam, kthejt në gjatë dhe në shmaj. Po pejgamberi Allahu me fytyr akthi ka gjemoti dhe shpinën ja ka akthi kiblës. E forma e rotullimit ka qenë herë në nënën e gjallë e herë në nënën e majtë. Pra pejgamberi Allahu u pat kthi ka xhemoti e pyet dhe i thot a ka dënjoni prej jush që e ka pa dënjë ëndër. Nga se thonte pejgamberi Allahu kur dese pejgamberi Allahu ndërpret vahji, s'ka shpallje. Pjesë e shpalljes, hak e vërtet, ashtë veç ëndra. Dhe kjo temë në vetë. Dhe ka thonë se nuk ka me diçka për gëzim për besimtarët, vetëm se ëndra e mirë. E ëndrat kanë thonë janë tre lloj. Një lloj ëndrës, në i dhejmë ëndër, amo ajo asim zhgë ëndër. Tanë ditën mekanik, tanë natën mekanik. Ditën e që mënton motorin, natën njërë mënton motorin në ndër. Kësaj në i thojnë zhgëndër, kjo nuk është ndër. Për shkak me qka të mirë është me ata. Ndëra, a diloj. Ndëra e mirë e ndëra e keqë. E cila është ndër, atë që si ki pasë mendë, hiqë ati parë. Asë si preokopu me ta. Asë mendja s'ka shku në ta. Vetëm se e shef në ndër. Dhe këto ndra janë diloj. Do të mira, do të kesh, shia. Pse ndodhin pra që të rrë. E në veçantin nëse, do në me ditë se a është bashkë ëndër që ka kuptim apo përgëzim, janë veçanti ëndrat që mbahen në men. Sa të njoni kanë pohë një ëndër, ja ka dojshë këtë ëndër, para ditit, ta shalës mërgu. Ta e kanë pohë një ëndër, ta që di vjetë në selët në përkrije. Ka ëndrat njeri më men, moti, selën në krije, që kjo është ëndër, që kjo ka komend. Amo ruju mos i galdzo edhe që këtë ondër vetëm njoni që i ka këto ditësitësi. Ruju për ati për qerëve, se të ndodhë keqë.
Ka thonë ëndrën e mirë, mos ja kallëzo veç njoni që i përmban këto dy cilësi, ai që don dhe ai që din. Se ai që s'din me ta komentu, ku shkojnë me e kallëzo, thotë valla pas ka petë ndodhë dhe një telashë. A ëndra nuk ndodhë deri sa nuk komentohet. Këtë komentohet, ndodhë qish komentohet. Valla dhe të ruju se pas e me rapi skejtës, kur të shohë mi ki ka ka rëshitën. Për shkak se ki zdi. A ma e to, a dikush ash di, a më këtë i vere shonë se thot erë copit e kasop. Këtë vejnë e ka ëndra, nëse me e komentu ki mirë, ki keqë e komentohet. Edhe i ndodhë ashtu që e ka komentu. Dhe këtë e, e njoni kështë bani onë dhe thëtë të nejtë, unë dhe thë ishtë në meni kopshë, madhë. Si ma mirë që kështë ashtë, o Zotë be gjenetë, kujto se në gjenetë kam i, kure kam një thë një zhurë në të modë dhe për mëzmejë. Ta kure kam këthi kryen, një luanë. Tha qëfar që la i fitë me në qatë dëvenë të mbo që ditët. Ta tu ik, tu ik, tu ik, loni për mas, ta unë e po ik. Ta deri sa ka marë, ta përpore, e kam po një pusë, kishtë da ku përshku në bënorë. Ta kam i për bënorë, jam ka për atë konopin të poshtë, të poshtë. Një 20 metrë të poshtë, tërë burë, a më në faka eme ishte konë pa ujë, i thotë, a më komë së më prekëm poshtë, unalë, që kreki, takë. Kur jam lola ti tha, kishte keq edhe më keq. Për shifi burë, s'po shohë kur gjonë. S'ka shku veç disa qasë të thot ka ardhë di mi. Mi, një i bardhë, një i zi, edhe kanë fillu me hongër atë litarit. Tha unë i vardhë në ta. Dhe mi tha hajshin litarit. Tha dikur tha kini po bebë za rritët, tha di për shohë. Posht, tha kur e kam po në në kam të mija ish një bolë e modhe që më thuaj se kam maja e gishtëve të mi mbi kokën e son. A më tha njeri ishte i fort të s'po dërzok. A di shumë ka ndodhë? Ta po këshiri gjatë të smajtë po preki o kolla të gurzit. Ta di shka li musht, s'peshof shka, pe kërkoj. Ku e përkoj, tha mija ollë. Ta ka visë me ongër me mjollë, ha mjollë, ta ha mjollë, ha mjollë, ta deri sa harrova se ka bolë nërë, harrova se mitë janë të makput litarit, harrova se loni atë grika e bunorit, amon në faka e me tha kuri që lasin të në tishek ishte konë ondër. Amon ondër tjo tha di vetë më ka preokupu, edhe po më thamë ku ta gjenë një hoqë të ma komentoj. Edhe kërësore të shkurtoj, ta shkova me një katon, përshof një plak, mjekën e në bardë, selam valikum, shkova të hoqëa, për thamë, hoqëa fene, kështu, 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 kam ardhë, të kam pa që shtu, shtu në ondër, të a ki e mundësi, thë me komentoj, a i tha u keshë, ta po pse asë e kuptove heqë, heqë në dronë si kam bravë, heqë, ta ma? Ta shumë kolaj. Ta se i përket lonit, ta është me loqe e vdekjes. Mos me pas qenë litari, litari, ta të kishte hongër lonit. Ta po shkansh litari, ta je, ta lak i pas me urnu, se mos po pas konë, lonit kishte mërë me vetë. Ta se i përket mive, ta dita dhe nota, ta hajnë litari, ta hargjoj një jetën. Ta ma? E bolla tha, ajo është vorri. Që që ati kime shku? Tha o gjofeni, po shakja që ki mjolti? E, tha mjolti është dunjojë. Dëban me arru se ka bolë, dëban me arru se ka luan që të predë, dëban me arru se ka minë, dëban. Për këtë arsije vledhë të ndërshëm, kjo është një ondër do me thonë, se dhe është do me thonë për i ondrëve të mira. Pse? Se qonë për gjumi, para se me shku, a gje mu që u për gjumi. Para se me shku në akiret, qonë për gjumi. E pejgamberi, Allah të ka pa një ondër. Thot, a ka pa ondër e kusht jo, kur kusht të atun e kam pa, shkurt një mishtë. Ta ishë në gjumë, ta merë, dikusht të më kapi, ta hec, hec të parë.
Tha heca, heca. Tha derisa në rrug i takova di njerëz. Tha njonin e kishte shtrinë, tha kupton për toke. Edhe kishte mor ki hekër. Mishin shka e varë, kupton? E shtike në gojë këtire këto, edhe ja qaj ke gojën, dertë dhe veshë. Pas taj tha u këta ke që të rënon, ja qaj ke gojën që të rënon. Dhe pipec këto shokë që i pëmë shëshroj, pitham, kush janë? Kush janë? Shkanë kjo përra këtë? Tha hecë, hecë, hecë. Tha hecë. Hecë, hecë. Tha deri sa e pash një njeri, tha i shtrinë kokër shpinës. Ndërsa njoni, tha e kështë e morë një guri, sa dorë ati, dhe i mshaj kënë krije. Ja qaj kënë krije, dum, dum. Tha trunt i qitë që njashtë, diqë njashtë trunt. Tha kur diqë në trunt jashtë, guri tha o rotullon të shkoj këtë e qajje. Edhe ki shkoj këtë mas gurit e mirë këtë gurin, kur u këthe këtë kënë krije apet, ju në amestit kënë e thëjnë. Pra u këthe këtë që shka qenë gjengjën e parë, e pas taj prapim qojshin, prap trunt jashtë. Për shka puna këtë në të hetë. Hetë më zë. Tha derisa erdha me një vend, tha e poshtë një furrë e madhe. Tha kjo furra, tha poshtë ishte gjonë, zarëm i madhë, nalët e ngushtë. Në ta tha kishë, me shkuj dhe femla laku o riqë. Tha zarëmi, tha i kapte të, kudon, i ngritë të termatë, deri nalët. Deri sa ngrikë, tha thue si pi qëtë jashtë, pasaj tha u shukë e zjarëmi, bishin poshtë. Tha apetë u ngritë. Pyta qka në këto, tha hesë, e të mësë. Ta e ca e ca deri se ta e rëdha të një lumë. Tha ki lumë, tha ishte, kishte një gjirën e kuqë. Ujë, gjirën e kuqë. Njonin mes lumit në tonte, jipë të zortë me gjithë fuqin me dalë në qosh, ndërsa njoni ishte hunë që kështë mledh një, e kështë mledh gurë, sa u afro ke ki me dalë, edhe ki e godit ke me guri në gojë, edhe qëtë ke ku akonë. Taj, apet dhe këtu. Për pysë këto, qëka këtu në këtë, hecë më zve. Ta hecë, dhe sa rritëm e një kopsh, i madhë. Ki kopsh të i gjelbër. Ta, ati kësh posë fëmin pa e sopë. Fëmin pa e sopë. Në mesin e kopshit, ta ishte konë një trungë, një pëmë e madhë. Të trungë i pëmës, ishte konë një plak i ullërin bështetur në ta. E fmit lodhëshin, lujshin, për atë ati. E karshi këti plakit, karshin aton, tha ish një njeri cili sa mund të edhez të një zjarën të ma. I pyta këto dhe tha, shka kjo punë këto, shka janë këto fmi, shka është këta, hecë, pëzve. Ta deri sa arritët e, fillimi trungët tha hip në pëmë. Pse një hip një bojmë në hip. Ta kur hip në pëmë mrejme, naltë, ta e po është një palat, ta si një jem alas ka po që si palat. Dhe më shtinë në mrejme. Ta kur hinë mrejme, ta po është ati pleq, po është ati tëri, po është ati gra, po është dhe fëmi. Po pesë shka e në këto, thë dillë, tash, a i pove, po, dillë. Tha dula për ati, unë gjitha ma nalt një palat, a lo ma i mirë se ki. E ati s'po është ta veç pleq edhe të ri. Mrena. E për pesë këto në janë banë me më këtë, okay, e tash ta do të tregoj. Tash kej këto shë i pove, tash të tregoj. Tha se i përket që ati që ja qaj shingojën, tha kja është në dëshkimi rënavecit, që i delbi shpijen sa va, thot, si ta përpiloj një lajmë të majbojnë dë lajka. Ta kje dënohet dëndit e në kiametit, Allah u goja një qëmëti. Ta ma? Ato që krikojnë. Ato që i përpiloj një lajmë, konë bashkohore. Dëshkimi rënavecëve, të ditën e kiametit, të ditën e kiametit dënohen që shtun këto. Këto ma kollaj, që në akiret. Sa i përket ati që i e për të nështrinjë dhe ja qajshin kryen, ka ditë rësvetim. Tha është njoni hafiz i Koranit, që i flenë natën. Që do me thonë, hafiz i mos me fleta? Jo,
ai që nuk lexon Kur'an tha natën dhe ai që nuk punon me Kur'an ditë. Kë është hafiz i Kur'anit. Po ai jo hafizi, Allah i ndruaj. E për jo hafizin ka thonë ai i cili flen. Pra ja stiki vet, ha? Ja stikin që e ka, ka me shëdru guri, edhe në vorë kanë mi athi kryen, se në sabah thënë të muezini, e salatu, khajru, minë në naumë, namazin është maj mirë se gjumi ki, bashkë që të herë gjumi për në venë. Për këtë asia ti e thejnë kokën. Për këtë asaj furës, ka ato që se kanë rritë në derin, zinë në qartë, Allah i në rritë. Në transmitim thëtë, era, aq e keqe ishte, si era e veces ash e kanëshme në krasim me erën në hoqës. Mu paskon që Allahu se kalon me vdek ishin vdek pi erës të keqe të cilët zinë qarë, Allahu në rritë. Se për këtë lumit të gjitha, kja është kamat gjia, kredit gjia, për një shpit vogël e mora një kredit, për një kërë, për këtë, për atë. Ka thonë, ki e ka hongër, e ka pi gjokin e njerëz për për haqë, Allahu lumi e ka bon gjire në gjokët. Tha saj përket, baqës dhe kopështit, janë kejtë fëmi që të vdesin para mbushtës madhore, të muslimanve dhe jo muslimanve. A i plaki që kujdeset për këto është Ibrahimi a.s. Saj përket ati që e ka lizarmin, tha kja është Malik, i cili është kujdestari zjarmit, a i e kalë sa ma shumë për ata të cilët mendojnë se kolaj e ka në gjë. Se i përkesa të shpije që i banalta, kja është veni gjennetit muslimanve. Që hi musliman në gjennet, kja është palati tyre. E a i maj miri tha, është palati shahidave. Pasta i tha, pejgamberi Allah, më tha në shqyqo lartë, ta shqyqo të përbjet, ta këshire të përbjet, tha, e poshtë ta kupton një migën, re, amon në mesin e asë i rejës ta e kam po një palat së mujmi e përshkut. Dhe unë që atë moment i thash, lenëm i thi, lenëm ti, se ato më thanë, kjo është fja ju. Hapë një dirë ti, tha jo, Allah ki e me urnu, amon ti ki e me hi. Allahu në bëftë ko i shi me pengamberin Allahut, Allahu i ndërot, në i bani Allah se e zjatë.